Kushtet klimaterike kanë favorizuar prodhimin bujqësor këtë sezon, sidomos në sera. Dimri ngrohtë mundësoi prodhimin pa ndërprerje të kastravecit, teksa domatja doli në treg gati një muaj më shpejt, por këto favor nuk janë shëndruar në volumet më të mëdha të prodhimit dhe eksportit. Të dhënat për tregtinë e jashtme në 4 mujorin e parë të vitit referojnë se eksportet e zarzavateve që përfaqësojnë prodhimin në sera janë rritur me vetëm 1% në sasi. Eksportet e zarzavateve në sasi, që janë edhe grupi më i madh në totalin e ushqimeve që shiten jashtë vendit, qëndruan në vend numero. Ky grup postoi rritje të shpejtë gjatë dekadës së fundit, i nxitur nga investimet në zinxhirët e furnizimit dhe nga zgjerimi sipërfaqes së serave. Pjesa më e madhe e eksporteve të zarzavateve përfaqësohet nga domatja, e cila këtë vit do prezantohet në tregjet italiane. Prodhuesit në bashkinë e Dimalit, një nga zonat me densitetin më të madh të serave në vend, pohuan se prodhimi për ata që kanë mbjell ka qenë më i mbar këtë vit, por investimet janë reduktuar dy vitet e fundit nga rritja e kostove të inputeve, rritja e barrës fiskale dhe shpopullimi i fshatit. Megjithëse kërkesat dhe çmimet e importit janë rritur dy vitet e fundit duke zgjuar mundësitë për rritjen e të ardhurave, kjo nuk e ka nxitur rritjen e eksportit në sasi. Në 4 mujorin e parë eksportet e zarzavateve arritën vlerën e 33 milion euro me rritje 17% si pasojë të çmimeve më të larta në tregun e eksportit. Por fermerët në zonat prodhuese pohojnë se ata nuk po fitojnë nga rritja e çmimeve në tregjet ndërkombëtare.